Kush po të thotë që nuk jam tu të këqyrë me sytë mirë, o Naim? Qashtu po duket. Ai, çka s'nin njeri prej teje? Po njëme, Naim, a kalu puna naj sen ka të në qëto ditë a hiç? Që besa kanë ndrru gjanat. Çka është? Unë edhe për qata erdha, me fol me juve. Nuk janë punët mirë në katun. Haj likoft, po çka ka bro? Ismetin e bacës Azem, e kishin marrë milicia. E pash me kerr e çun katunit teposhtë. Qy, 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 Ismetin. A je i sigurt që e kanë marrë bacën Ismet? Po, e pash me sytë mi. A e dite qysh, a pse a? Unë shka pash edhe të kallxova. E ku po qëllon bash ti bre Naim mi po do punë që po ndodhin nëpër katun? Ku pi qet qito? Ju, veç të veta, kurgjo ma shumë. Unë edhe erdha me ju thonë, runu se nuk janë mirë punët katun. E për çka me u rue? Ju e dini për shka e prej kujt. Veç mos thoni tani nuk e kena ditë. Na, veç punë tuna jem tu i këqyrë. Këqyre trim, unë nuk du m'ja vnu veshin fjalëve tua. Erdha për të mirë të ju, pse jau du të mirën e kum qef me ju po mirë hatri i të parëve të ju që janë konë burra të mirë e ja kanë po sonën. Ta dim për ner, këto në që pa ba për neve, o Naim. Edhe një, po du më ta thona po qona. Po të ngoj. Keni me m'lyp në katun, e gatë s'keni me m'pa. Naim, çka po do me thonë me këto? Nuk jeni ka ma dini kimetin, ka me ju ra n'men, po vonë ka me konë. Zoti e boft hajr Naim, se qitash bash sa nuk jam ka të marrë vesh.